Ishte kënaqësi për përuar sot vëndësit e komunitetit të tonë musliman rastin e festës Pite Bajramit për të uruar gjithë besimtarët po edhe gjithë qytetarët shqiptar për të vlerësuar sakrificat e besimtarëve sidomos gjatë kësaj periudhe të vështirë edhe për shkak të pandemisë për të shprehur minjohen për ndihmën dhe mbështetjen që ata kanë dhënë për çmimet, për të pamundurit, për të gjithë ata që kanë qenë vështirësi më të mëdha dhe njëkohësisht për të urur që këto sakrifica të na shërbejnë të gjithëve për të na frymëzuar për një shoqëri më solidare, më të drejtë, më njerëzore edhe më të bashkuar dhe më në paqe.